për shkak të punimeve që po kryhen në projektin e linjës hekurullore, Durrës-Tiranë, terminali publik i transportit dhe i linjës së re hekurullore për në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit do të devijohet për 8 ditë trafiku rrugor. Kështu ka bërë me dije autoriteti rrugor shqiptar. Në vijim të punimeve që po kryhen në projektin rikonstruksion i linjës hekurullore, Durrës-Tiranë, terminali publik i transportit dhe i linjës së re hekurullore për në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, do të bëhet devijimi i trafikut rrugor në rrugën e vjetër të Durrësit, pra nën stacionit të vjetur Rashbull. Për të mos bllokuar qarkullimin e mjeteve teksa do të punohet në korsinë e majt, do të lihet korsia e djathtë e lirë dhe anasjelltas. Punime do të zgjasin 8 ditë. Fillojnë ditën e martë, në datën 6/2/2024 deri në 18/2/2024. Dhe do të shoqërohen me sinjalistikën përkatëse sipas planit të menaxhimit të trafikut. Kompania zbatuese në bashkëpunim me Autoritetin Rrugor Shqiptar dhe Policinë Rrugore mësohet se kanë marrë masat për menaxhimin e trafikut.